Mi mbrëma miqë të Adrianet, tashmë ky botror ka hyrë në fazën më interesante të ti në fazën gjysmë finale. Katër janë skuadrat pjesëmarrëse në këtë fazë të këtij botrori. Gjermania, Brazili, Argentina dhe Holanda. Janë katër emrat të mëdhenj të niveleve botrore. Por si kanë mbritur këto skuadra deri në këtë fazë dhe çfarë pritet të ndodhë në gjysmë finale, ku kemi çiftet Gjermani-Brazil dhe Holland-Argentinë. Për këto argumenta do të diskutojmë në këtë emision me të ftuarit e mbrëmjes së sotme. I prezantoj ata duke filluar nga Shpend Marku, trajner futbolli, mirëmbrëma Shpend dhe ju falenderoj që pranuat ftesën. Për të vazhduar me Justin Bespallën, gjithashtu trajner futbolli, mirëmbrëma Justin dhe faleminderit që pranuat ftesën dhe gazetarin sportiv Leonida Musaj. Mirëmbrëma Leonida. Faleminderit që pranuat ftesën. Leonida, janë katër skuadra të denja, siç e lançova edhe në hyrjet e emisionit, Brazili, Gjermania, Holanda dhe Argentina. Për të fituar se cila prej tyre trofeun e këtij botërori. Unë mendoj se shkarqja që gjithë presin në këtë fazë të këtij botërori ka qenë një botëror spektakolar, shumë i bukur me gola, me episode, me papritura, me surpriza, të cilat na kanë kënaqur dhe na kanë kënaqur le të themi për këtë pjesë të botërorit deri ku kemi mbritur. Kemi një katërshe të ndara tashmë në dy ndeshje. Ndeshja e parë do të jetë Brazil-Gjermani, një ndeshje me pritshmëri të lartë, pavarësisht se tek skuadra braziliane ka patur ditë e fundit ka patur dy incidente mjaft të rënda, siç është mund ta cilësoj incidentet edhe të Thiago Silva, i cili mori një karton të verët të panevojshëm në ndeshjen e fundit ndaj Kolumbisë, ndërkohë që Gjermania vjen në krahun tjetër, vjen me ekipin e saj të plotë dhe me kontingjentin e saj më të mirë, përveç se një lojtari i cili u dëmtua në vigjilje të kampionatit botëror, siç ishte lojtari i Borussia Dortmundit. Pra, ndërkohë në krahun tjetër, Brazili është i përgatitur, po gjithashtu edhe Gjermania, nuk kanë çatu mbasi skuadrat me njëra tjetrën, kanë mbritur kaqe, objektivat paraprak janë arritur për të dyja skuadrat, tashmë të presim ndeshjen e futbollit apo 90 minutësh apo 120 minuta sa do të shkojë loja për të parë kush do të jetë finalista e parë. Ndërkohë në krahun tjetër kemi një duel tjetër mes Argentinës dhe Holandës, po them Argentinës meqense kampionati botëror luhet në Amerikën Latine dhe i përket pikërisht sigur Argentina të luante në vendin e saj, ndërkohë janë dy skuadrat europiane të cilat prezantojnë apo le të themi i japin kampionatit europian më tepër cilësi, siç është Holanda me Gjermaninë. Besoj se do të jetë një ndeshje fort. Holanda ka mbritur deri këtu me hapat nga dalta por të sakta dhe trajneri i saj Van Gaal, i cili ishte shprehur në fillim të kampionatit botëror që unë kam bërë plan për të zhvilluar loja të bukura apo ndeshje të mira në thelbin e tyre, por për të dhuruar spektakël apo diçka të tillë, por për të qëndruar 5 javë në Brazil, që do të thotë që të arrit deri në finale. Ndërkohë në krahun tjetër skuadra argentinës edhe ajo ka ardhur me shumë peripeci deri në këtë moment të këtij botërori, deri në këtë kaçe, pra pasi kanë nxjerrë ndeshje jo të nivelit të lartë, le të themi ashtu siç kurse pritesh nga skuadra argentinase, por ka qenë një skuadër pragmatiste e cila i kanë mbyllur ndeshjet duke mos rrezikuar shumë. Pra është një kaçe e cila kushdo që të fitojë tashmë botërori e ka thënë fjalën e vet. Shpend, nëse do të shikojmë rezultatet e katër ndeshjeve çerek finale, i rikujtoj edhe njëherë ato: Brazil Kolumbi 2-1, Gjermani France 1-0, Argentin Belgjik 1-0 dhe Holland Costa Rica koha rregullt bashkëshëtesat ka përfunduar në barazim pa gola 0-0. Ku siç dihet Holanda ka triumfuar në gjuetet e 11 metrave. Shikojmë se diferencat midis të gjitha skuadrave kanë qenë jashtëzakonisht vogla. Madje rezultati ka qenë i diskutueshëm deri në sekondat e fundit. Thonë diçka unë? Patjetër. Si dhe Brazili kaloi me shumë vështirësi, po kaloi me Kolumbinë. Dhe Gjermania me Francën po ashtu. Edhe Argentina me Belgjikën, të nesër që ishte më për mua më e lehtë, më e thjeshtë me kaloi, po më e vështirë. Shkoj te penalltit. Do të thotë që aty ekipet janë me diferenca të vogla me njëra tjetrën. Shumë të vogla për atitë të lartë të dy ekipet. Unë shifsha një lojtar i Kostarikës vraponte i binte mas tërë që 12 kilometra. Po, vrapim i papam. Do të thotë që shumë
Nuk ka ekipe të mëdha, ekipe të vogla. Pra, gjithë ato eksperienca, ne dorë fitoi eksperienca le të them. Dorë prapë ekipe, dorë Gjermania, Brazili, Holanda, unë jam kundër, jam me Gjermani. Bona kundër Holanda, pastaj tash ja dali Holanda, se të bëhet nëse burr, dali Argentinë. Holanda mos dali Argentinë, Costa Rica. Po vezi isha ata ashtu, po prapë dhe kisha qef ditë Holanda, që të përplasin katër ekipe të forta. Edhe futbolli është shumë i bukur, shumë. Do kënaqem, këto katër neshë janë tash është kampioni botëror. Ka ardhur vërtet në fazë. Ne më kënaqë që bën neshë të bukura, po jo kaloj këtu me zor, jo kaloj me. Tash futbolli është shumë futboll tamam. Shumë futboll vërtet. Katër plazë katër do fitojnë. Gigantët e futbollit. Gigantët e futbollit. Tash kush fiton ulli lek, si do bi lek e shqip, zgjidh kush fiton. Ditit të thosh më kush fiton kampionin. Jo, po mua janë katër skuadra denja. Me Brazilin është den, me Gjermaninë është den, me Holandën, Holanda kemi qejf ta morë, s'ka bë futboll shumë të bukur. Argentina po prap ka super ekip. Po tani që dalin katër. Po bra. Nuk i vëmë, po thimë kush te fillim, po fillim ishte. Ti me Gjermaninë pretendon ishte Spanja, ishte Italia. Fillim ato ato ikën, ato ikën. Katër skuadra. Se tash te këto kaçë dolën katër. Është ekipi pse mund duhet ta fitoj ekipi që dërë djerës më shumë. Justin, dhe Gjermani. Vërtet, skuadrat që kanë dalë, skuadrat që kanë dalë aktualisht, vërtet janë skuadra me më shumë të madhë dhe të denja për të fitu trofeo. Nuk besoj se do të vi keq dikujt, përveç ati që bënd tifoznik për njërën apo tjetën skuadrë, që pse e mori trofeo njërën apo tjetër. Besoj se do të shojnë futbol dhe janë skuadrat që kanë merituar suksesin dhe në të fazë. Është futbol me disë Europës, dhe Amerikës. Kemi dy skuadra europiane dhe dy të Amerikës Latine. Shpresoj që dalim dy europiane në finale. Edhe mundet, edhe mundet. Gjermani-Holland. Gjermani-Holland, do shta parashikon në shpendin finale. Nëse do të themi, Justin, ku e bën diferencën në skuadrat e mëdha? Shpendi tha pak më pare preku që eksperienca ishte një ndër elementet që triumfojnë në këto përballje. A ka një diferencë tjetër që u pa në ndeshjet çerekfinale? Të katra gjysmëfinalistët, po, në përbërjen e ekipit kanë nga një lojtar që e marrin ekipin përpara, që bëjnë diferencën nga Kolumbia, se Kolumbia nuk ka lojtar, një lojtar që dallohet. Ka Rodriguesin, aktualisht është përfshirësi më i mirë me 6 gola. Ishte zbulimi i botërorit. Jo Kolumbia, jo, Costa Rica. Për shembull Costa Rica nuk ka. Kolumbia ka Rodriguesin, po ka është edhe Falcao që ishte shtëpi. E kanë një lojtar, kupto? Të kjo kaqe siç është Messi te Argentina, Neymari te Brazili. Siç është Schweinsteiger ose te Gjermania, Robeni te Holland, e kanë një lojtar, e kanë në përbërjen e saj, e kanë një lojtar që momentet vështira të ekipit e udhëheqin ekipin për të shënuar. Kurse këto ekipe të tjera luajnë lojën e grupit, e mbështesin lojën te grupi, po siç themi në emri i madh, fanela e madhe, mbetet e tillë. Mbetet gjithmonë. Leoni dha është e vërtet kjo që thot Justini në këndvështrimin tënd se skuadrat që janë tashmë në gjysmën finale janë ato skuadra që e ka udhëhequr le të themi lideri i skuadrës. Pavarësisht se tashmë është një futboll total dhe nuk varet shumë nga teknika apo aftësitë e një personazhi të vetëm në skuadër, unë i referohem edhe këtu edhe një deklaratë të vajzës së Sabaellës, trajnerit të skuadrës së Argentinës, e cila deklaronte, ndoshta duke i prishur funet e thjatit në me atë deklaratë, që Messi nuk është lojtari më i mirë të Argentinës. Lojtari më i mirë të Argentinës është ai që vrapon më shumë dhe e kishte fjalë për Angel Di Maria, lojtarin e Real Madridit, i cili ka bërë një botëror të shkëlqyer dhe ka nxjerr Argentinën disa herë në situata le të themi, po sigurisht edhe Real Madridit në Champions. Unë mendoj se i bashkohem mendimit të Justit deri në parpikë, pasi lojtarë të tillë bëjnë diferencën dhe ka qenë Messi ai i cili ka dribluar 2-3 lojtarë dhe ka nxjerrë të vetëm lojtarin tjetër për të bërë gol në rastin e Di Marias në ndeshjen. Ma fal vetëm këtu është një diferencën? Po ke Robin. A kishte diferencë atje përveç se lojtarit lider? Këla vjen Costa Rica u përball me Hollandën. Costa Rica, të gjithë lojtarët që kanë përbërje të saj, paktën në këtë kampionat botëror, i ka lojtarë që luajnë në nivele le ta themi tuta, nivele 2 apo 3. Ata kanë ardhur me fund në grupin deri këtu. Bëri surprizën. Ku ishte vetëm ndeshje çerekfinale, e cila shkojnë me 11 metra. Prandaj po them. Pa triumfon dhe grupi. Ishte ndeshja më e dobët e çerekfinaleve që kemi parë.
E vetëm ekipi do ta avantazhonte Holandën me këtë Costa Rica që mos bëj sul. Është ndeshje më dobët, se çdo ekip mund të shkojë me penalizhu, po. Patjetër. Holanda e mbyti në 9 minuta, edhe futa dy shtesat, e mbyti, shtyll, shtyll për tjerë. Kupto? Këta detaj vendos. Është fati, edhe fati ndihmon nga jera. Po, sigurisht edhe Holanda triumfoi. Por Holanda ka qenë përbëj 3-1. Është vërtet strateg, strateg më të mirë. Strateg. Po, është. 8 minuta në 19 portierin futi. Portierin e dytë. Ai ishte i barrerant qendrëmorri, po. Jeci suksesshëm dhe mbaroi. Shumë, shumë. Jo, bar, po. Ai ka studiuar ecurinë e portierit edhe ai thonë edhe penalti thonë deklaratën kam 3-1 atë portierin e dytë. 5 penaltive i shkoi. Shpend një Brazil-Kolumbi, e cila realisht duhet ta themi pritej me mjaft interes, pasi përpara kësaj ndeshje Kolumbia ka bërë vërtet një kampionat botëror tepër të pëlqyeshëm. Dhe mendoj se do të bënte madje do të ishte surpriza e parë e ndeshjeve të vërteta, le të themi. Çfarë u pa në këtë ndeshje që un nuk e pritesha Kolumbin, megjithëse kivi, po që të arrinte deri aty sa të konkurronte Brazilin. Po me shumë elementa të ri, shumë lojtarë të mirë, të fillojë që ishte Rodriguez, për mua është zbulimi i kampionatit. Për mua hyn të lojtarët në kampionatin më arsh për sipër në atë moshë 32 vjeç. Është vërtet. Plus që shënosh 6 gole në kampionat botënor, nuk është pak. Edhe mirë golet që shënoi, po edhe lojën shumë të bukur. Edhe për 20 minuta tani që hyn që është Brazili. Se po të kishin hyrë në fillim siç filloi lojë 20 minuta dhe kishte pa po Brazilia që kemi mall ato u kujton kur shkon 2-0. Fillon të bën edhe qendu Brazu, qendu e ka dënu Kolumbin për mendimin tim, ka dënu edhe atë fatimi Falcao. Po mirë, edhe ajo. Se për bër Kolumbia ka si ka një shumë grup me emra, ose me lider në ekipet e tyre. Shumë lojtar mirë, shumë. Është nuk është ekip për të nënvesur. Jo, nuk është ekip i thjeshtë, është ekip i vështirë. Është ekip i vështirë. E voni presion Brazilin. Po, sidomos në pjesën e dytë të lojës e ka vënë vërtet në vështirësi. E ka vënë vërtet në vështirësi. Yes, për mua i rasti ishte gol, se anu lloj do thoshi se janë ato ekipet më, po për mua ishte gol, shkodhi 1-1 loja. Te që janë lloja të golit, që ishte milimetrik. Edhe që dha 2-3 herë kështu ishte milimetrik, po për mua ishte gol i rregullt. Gjithsesi, Kolumbia nuk e di se i mungonte besimi në Brazilin, pa një Kolumbi tepër të rrequr. Ndryshe Brazilia nisi me mjaft rrugë. Është lutë, tash pra është gjithë emri. Po luaj me Brazilin dhe të rrish të luaj me Brazil, po dhe Gjermania, do luaj me Brasados, luaj Neymar, do luaj me Brazilin është emri. Është edhe dikon shumë. Dikon ka përbën dy emrat më gigant futbollit botëror, Brazili, Gjermania. Po, tash në gjysmëfinale është vërtet finale i ka të tre rezultate më rast. Ne me gjithmonë jemi unë jam tifoz i Gjermanisë. Kam po prap frika ekziston. Besimi s'ju mungon. Besimi s'ju mungon, le ta themi. Besimi jo. Si ne as juaj gjithmonë, nëse luaj deri në 92, 93, 94, do të bëj bili. Ato rrifën e, po rrifën si gjerman ato. Rrifën si gjerman. Do të dalim pak te Gjermania se është vërtet ekip. Ato rrifën si gjerman, është vërtet ekip të respektuar. Asnjë kampionat botëror s'kan shku kështu. Do të thotë eliminohen mos tyn. Jo, gjithmonë kanë shku deri në kaçë, po thosh gjithë kampionat botëror. Pastaj në katër botërorë të fundit, ata i kanë gjysmëfinale. E kanë gjysmëfinale. Edhe në dy europian të fundit. Që është tradita hyn me mentalitet fituesi. Fitues është vërtet. Ato hyn jemi gjermanë dhe hyn me dënim për fituar gjithë njerëz, se lumë Brazilin. Janë ekip i vështirë. Se lumë me Holland, se lumë gjë Luis Soy. Bën është ti e rref, nuk është futboll është rrifesh. Amo e Luis Soy si me Brazilin, si me Holland, si hyn neshë për të fituar. Atë mentalitet që ka Gjermani që hyn neshët, çdo me ditë se luaj ekipi i vogël i do të neshët dhe neshët çrek finale që janë bër, vërtetojnë më mirë që është emri edhe bluzja që tref. Se deri neshit në grup edhe neshit para çerk finale, kishin një Belgjik, për mu një ndër ekipet më të freskët, më të mirë në grupet. Po vjen ndeshja, po shaj që thatë ju, vjen ndeshja çerk finale, ashtu, tref bluzja, tref emri, tref edhe lider. Tref Messi, tref Messi. Një gol, Higuaini si që pa gjithë kampionatin, i moment, i ras, pa bluzja. Heroi ndeshjes. Leonida u pa në ndeshjen Brazil-Kolumbi, u pa një Neymar përpara dëmtimit i izoluar krejtësisht. Madje edhe sulmuesit e tjerë u pan disi të mbuluar mirë.
dhe ishte mbështetje mjaft e fuqishme e mesfushës, me skemën 4-2-3-1, kur Majnë Sumit ishte Neymar, e cila le të themi rezultoi fituese ndaj një Kolumbie e cila pritej që do të zhvillonte këtë lojë. Faktikisht trajneri i Brazilit e që kishte studiuar shumë mirë edhe gjendjen fizike të Neymarit, po edhe gjendjen psikologjike. Neymar u fut shumë i trembur në fushën e lojës në ndeshjen hapëse të kampionatit botëror, pasi nuk kishte shumë besim tek hapësitë e tija, pasi zhvilloi një kampionat në Spanjë jo shumë breslanc le të themi, sepse nuk ishte në gjendjen e tij më të mirë, në qoftë fizike, po qoftë edhe në ana teknike. Prandaj dhe trajneri Luis Felipe Scolari i gjeti vendin ku rrethohet nga disa lojtarë. Përpara tij qëndron Hulk, në krahun tjetër qëndron Fred, mbrapa tij është Oscar. Lojtarë të cilët janë kanë një përdorim të topit dhe duan në çdo moment duan mbulimin e kundërshtarit. Në këtë kohë ky ishte pak më i lirë Neymar. Prandaj dhe lëvizjet e Neymarit ishin sa të marrë në diat dhe ishte një thuaj se një lojtar jo i vendosur atje ku trajneri kishte qeftë ose dëshirë për ta vendosur dhe për të bërë detyrat e tij nga ana taktike. Por ai u la i lirë dhe të veprote në çdo cep të fushës dhe rezultoi diçka pozitive për Neymarin. E kaloi ndeshjen e parë me dy gola dhe më pas ajo përmirësuar në ndeshje dhe filloi të merrte përsipër pas sepse ai nuk kishte i tillë para këtij botërori. Nuk merrte përsipër si ka marrë në ndeshjet e fundit themi po ku çan përpara shmang lojtar 2-3 dhe pastaj bën ato driblimet e bukura dhe gjen në fund Hulkun apo Fredin, të cilët nuk kanë qenë për mendimin tim në lartësinë e kërkuar në këtë kampionat botëror. Për Hulkun pritesh akoma më shumë, Fred dihet kush është, por për Hulkun edhe për Oscarin pritesh edhe më tepër. Kjo ka bërë që Neymar të kishte vëmendjen e të gjithë brazilianëve. Ndeshja e fundit për të nuk rezultoi pozitive, ai nuk arriti të shënonte dot i gol, të cilin ia kishte premtuar dhe në deklaratat përshtyp, në konferencat përshtyp pak para ndeshjes tifozërisë braziliane, por u dëmtua dhe e la Brazilin tashmë në dy ndeshjet e fundit në gjysmëfinale dhe nëse do të arrinë finale, të luaj pa yllin e saj kryesor. Ndërkohë që një tjetër mungesë e rëndësishme në përballje me Gjermaninë do të jetë edhe mungesa e kapitenit Thiago Silva, i cili është një mbrojtës. Leonida, do të analizojmë mungesat e Brazilit, do të ndalemi veç në dy çiftet Gjermani-Francë, Gjermani-Brazil dhe Holland-Argentinë. Por të ndalemi tek pjesa e parë e këtij emisioni ku po flasim për mënyrën se si këto katër skuadra mbritën deri këtu. Shpend Gjermania me një gol të Hummelsit arriti të kaloj Francën. Edhe Franca realisht deri në atë moment kishte bërë një botëror shumë bukur, kishte dhuruar dhe futboll. Nuk u pa, sidomos në pjesën e dytë kur pritej reagimi i francezëve, u pa një Francë shumë larg portës e çorientuar. Çfarë ndodhi? Kjo ndodhi e thave vet trajneri francez. Na rrafi eksperiencë gjermaniste. Jan lush me Gjermanin ka emër, do lush me frikë. I mungon eksperienca franceze? Po, me Gjermon, po. Gjithmonë janë thy kundër Gjermonit. Kapi kampionatet me radhë botërore. Franca i ka qenë mirë që të francezë dominojësh. Ishte super lojtar, në lojtar shumë të rinj. Dhe nëse keni parasysh edhe Gjermane, në poshtë i bënë atë gol e kontrolloi lojën Gjermani. Nëse që po, Gjermania nuk ka lojtar tjetër. Dakor. Ka lojtar me eksperiencë. Është ajo që ti thua më parë. Ne ishte tilla tre vendosje tre episode të vogla. Edhe ekipet e tjera tremen ose nuk e di që ekipet e mëdha tutojnë. Nuk e di, po në 20 vitet e fundit Franca sa për statistikë ishte në çdo ndeshje kishte triumfuar ndaj Gjermanisë, pavarësisht bluzës që thot Justi apo ku unë më që 82-shin. Ktu ka një kontradiktë le të themi. Ne jemi sorë. Qëse ka ne jemi kampionati botëror. 82-shin, ne jemi Europiani, ne jemi Europiani. Në Europian në botëror kur ktheu që rrafit 2-0 kur ishte në kur po unë jam dakord që them fiton eksperiencë sepse unë jam partizani i lojtarëve të cilët kanë një çik eksperiencë, kanë një çik brum në gjinë e tyre sepse nëse keni parasysh rastin e golit të Gjermanisë, rastin e golit të Hummelsit, ka qenë lojtari që mbulonte ishte lojtari i Real Madridit, ishte Varan, i cili është mbajt një përmbrojtës më të mirë në botë, por ai është vetëm nuk shumë i rinë moshë dhe eksperiencë e Hummelsit e boni golit. Se ai është shumë brezvi fort, ai Varan, ai është një lojtar më mirë në botë. Fakti tregoi që duhet të bëhet eksperiencë. Atë eksperiencë pra i shënoi golin atij se një mbulim. Kjo për diferencën. Se të shtyë sulmues ai, se sulmues po që Hummelsit,
shtysur mos i mbrojse, se ai pa mbështetje çikdor. Pa 2-3 raste. Mbrojse do të luftë më fort. Patjetër, patjetër. Apo jo, mbrojse do të luftojë më fort se sulmosi. Patjetër. Se ai bëni të kundërt, se mos i mbrojse Klose ose Müller, 3 raste Schuller. Eksperiencë. Schuller kishte para portës. Të shënonte Franca, ishte Gjermania që mund ta çonte në 2-0, 3-0 me Schuller. Si thot Justini. Po duket Lolita se nuk u ndje mungesa e Ribéry's. Paktën me sa dha Franca, se flitej në fillim botrorit që do të ndjehej shumë. Franca ishte super ekipër. Faktikisht Deschamps, Deschamps nuk di çfarë mendimi ke Lolita. Me përbëjen e Ribéry's në ekip Franca do ishte më rrezikshëm. Do ndryshonte taktikisht, do ndryshonte. Patjetër, si Robeni. Si Robeni të Hollandat ishte Ribéry's ai i punë. Edhe Benzema do kishte më shtetën, do ishin edhe sulut më efikase, do kishin edhe kursivën nga krahat. Janë litarë që bëjnë morën e kimë përsipër. Që morën e kimë përsipër, është si për ta thashë më parë të Kolumbia. Dhe se Ribéry do ishte me Gjermaninë. Pa mendoni se me prezencën e Ribéry's do të ishte tjetër Franca. Ndoshta do të kishte hapur edhe punë Gjermanisë. Franca deri në momentin që erdhi ka ardhur me fortat e vetë dhe ka ardhur në mënyrë më me ekip shumë të mirë, me lojë shumë bukur. Ka zhvilluar një disa ndeshje të cilat ka rezultuar efikase qoftë për trajnerin Deschamps, po qoftë edhe për skuadrën, sepse ka qenë një skuadër për ballë Gjermanisë, Franca për Gjermanisë, nuk do të ishte Ribéry për ballë Gjermanisë, mund të kishim një Francë tepër çorituar në fazën sulmuese. A thua se ishte Franca në avantazh dhe jo Gjermania? Ta thashë më parë, kishte Belgjikën, un jam manit me atë kontare ose me atë përbërë plitarë që ka në ekip. Zdo lëritarë dhe i Belgjikës lumë në ekipët mirë në Angli, në Gjermani, ishe një ndërkipë më të fresta për menimin tim. Po vjen puna përse që me ekipët me emë ose me... Ka të bëjë eksperiencë. Ka të bëjë edhe eksperiencë. Po edhe Belgjika ushtrur taktikisht. Ushtrur, nuk di në kutë. Ikte. Shpend edhe Argentina, sikundër edhe Gjermania që folëm pak më parë, arriti të realizojë një gol të shpejt me lojtarin e Napolit, Higuain, dhe rezultati mbeti i pandryshuar. Menaxhoi drejt situatat e lojës, dhe e tha dhe Justini që si edhe Franca, Belgjika prapë arriti të lëvizte, por pa rrezikshmëri. Nuk e di... Dominim total i eksperiencës Argentinës. Eksperiencë, doli golin fillim të lojës dhe administroi lojën deri në fund. Po, e kontrolloi lojën. Pamori se pati raste sporadike Argentina, ajo Belgjika. Belgjika, po. Po, Argentina kontrolloi lojën. E kontrolloi lojën. Kontrolloi lojën dhe deri në fund. Mos themi atë në fund se në fund do bëhet një rast, do i po, ama kontrolloi lojën Argentina. Jo, kontrolloi lojën. Po Gjermania, se ti un ka po të kap një kurrë te Gjermania, mas ndeshjes nxorri tip statistike që kishin bërë punëtarët, 5 gjermanë të parët. Në 11 ishte ishin nuk gjerë, pastaj vite 6 vite francezë. Dhe vrapimi në fushës, nuk fitohet futbolli vetëm me emër. Po Gjermania, vrapojnë në fushë që fitoi. Apo jo, kishte bën më shumë, 5 lojtarë gjermanisë ishin 5 lojtarë ishin më që kishin vrapuar më shumë. Pastaj vite francezi. Domethënë që përgatitja psikologjike, fizike, psikologjike, gjitha, gjithë komponentat. Përgatitja është me gjitha futbolle. Po, sa do të kesh emër, po stryte, po zvrapove, po. Spanja me emër. Me emër ishte Spanja, ishte Italia, ishte Anglia. Me emër me lojtar të mëdhej shumë, po iku. Zvrapoi. Kto që vrapojnë fiton. Kto fitojnë patjetër. Edhe fati ndihmon më të mirë. Më të mirë, po. Apo ti bësh më do vraposh, po futboll po zvrapove. Harroje sa do i mirë tjerë, sa do po spatë fuqin që të hezësh edhe Balotelli në ndeshje kishte vrapuar vetëm 2 kilometra më shumë se portieri kundërshtar. Po sa, më fal, sa vrapoi portieri gjerman? 5.5 kilometra portieri gjerman, një portier çendërbek. Aq vrapoi çendërbeku, qendërmbrojsi. 5.5 kilometra portieri, doli zëdë sa herë jashtë gjashmëshës. Që vëllodhe topin, pam, pasonte, bën si çendërbek. Është një dramë më të fortë të Gjermanisë. Po pa lumë të portierit është vërtet tepër cilësor dhe më lumë të dymë drejtar. Dhe le ta themi ka qenë me një portier portier të gjithë. Futbolist tjetër, futboll e portierit. Tjetër futbollist e portierit. Pam dilë pasonte me të majtë, pasonte me djalë në dy kamut. Pasonte bën çfarë ka hapur mbi 100 topa në 100 pasime. Interesant Leonida është fakti i episodit që ndodhi në ndeshjen e fundit Holland-Costa Rica. Në minutën e fundit kohë të shtesë, trajneri Van Gaal bën një zëvendësim taktik që rezultoi tepër i zgjuar, duke futur portierin Tim Krul në vend të portierit i cili po luante deri në atë moment. Ky zëvendësim taktik që rezultoi e thash shumë i zgjuar, ndryshoi le të themi fatin e ndeshjes në gjuajtjet e penaltive.
Faktikisht në gjithçka mund të kishte shkuar edhe krejt ndryshe dhe tashmë do flisim për. A mund ta themi më se është fat kjo lëvizje? Lëvizja nuk është fat, sepse ajo është një lëvizje studiuar shumë mirë se edhe portieri ka dhënë një deklaratë mbasi ka përfunduar takimi, që thotë që unë jam servitur për 5 javë rresht vetëm për penalti. Dhe pavarësisht se Van Gaali u shpreh se portieri tjetër nuk e dinte se do të ndryshohej në momentet e fundit nga kolegu i tij, gjithçka ka qenë stisur, gjithçka ka qenë programuar dhe për fat mirë të Van Gaalit rezultoi efikase. Shpend vërtet një lëvizje e Van Gaalit për tu vlerësuar. Dhe nëse do dilte e kundërta, pra nëse nuk do të rezultonte e tillë kjo lëvizje, Van Gaali do të merrte përsipër risk shumë. Po është trajner që merr risk. Ai është trajner strateg për mua, ai është gjithmonë ku ka shku do të dalit çato dhe të bëhet, ka drejt. Edhe ka ngrit, për mua e ngrit Hollandën shumë. Ai ka ngrit Hollandën shumë trajner i mirë, ai kot do të shkojë te Manchester United, ai ka rrugën e Chelsea tani. Po është trajner që ka kurajo, ka ishte veprim vërtet fantastik. Lëvizje nuk e bën çdo trajner. Nuk e bën çdo trajner, ne nuk e kemi parë paktën lëvizje të tilla. Që në sekondë fundit të gjesh portierin. Nuk e për të përshtatur asaj që do të pritet ndodhte. Ai mori përsipër, është trajner që ka kurajë, apo është trajner që ka disiplinë. Ai e merr i von ose ka Hollandën e ka bë tamam grup, që inshallah thash dali Hollandën e ta mori herë. Kamelan botror që të mat men, Van Gaali mori kamelan botror, se s'ka mori Hollandën, tre ka dalë finale se ka mori, ta mori këtë radhë. Unë jam tifoz gjermanë, po mbodhë qefi ta mori Hollandën. E kam qefë të mori. Justin, nga mënyra se si e kishe përgatitur ndeshjen Holanda për ballë Kostarikës, u duk se nga ndryshe nga pritshmërit, le të themi, ku pritej nga çdo sportdashës, le ta themi, një ndeshje shumë e lehtë për Holandën për të kaluar Kostarikën. E veçanta është se Kostarika vinte në këtë përballje me dy fitore dhe dy barazime. Dhe madje edhe mbas këtij eliminimi është e vetmja skuadër, paktën nga që s'ka humbur. Dy gola ka humbur. Mënyra se si kishte përgatitur ndeshjen Van Gaal, a mendoni se kishte element të tillë që Holanda nuk arriti dot ti injektonte le të themi në fushën e lojës? Van Gaal kishte kohë që studionte Kostarikën. Kishte kohë, deklaratë për shtyp Van Gaalit, kishte kohë edhe edhe në deklaratë për shtypë tha, unë jam i përgatitur, tha, për penalti. Po... Pra vlerëson të Kostarikën? Vlerëson të Kostarikën, edhe një trajner që me mendimet qarta, Holanda, Kostarikë. Po nuk e... si që the edhe ti ishe i vetmi ekip që nuk ka humbje. Që u largu nga botërin pa humbje? Nuk e si pasa marë seriozisht një ekip tjilë. Nuk e si pasa marë, ne, për shemë, tifozët, ose si që po të themi, nga përta jashme të sportit, mund të quin Hollandën pretendente. Po një trajner si Van Gaal. Pse nuk arriti Hollanda ta mbyllte lojën, le themi, qoftë edhe brenda shtesës? Çfarë i mungoi Hollandës për ta mbyllur? Hollandës nuk i mungoi asnjë. Hollanda... Ishte Kostarika që ju kundërvua? Hollanda në 90 minuta lojë, e dominoi totalisht. Totalisht. Nuk donte fati, zdo në dhe fati për mendimin tim, po Kostarika për mu i mund të rrifte 2-3-0 pastë. Nëse dhe ishe bërë i gollë, Kostarika dhe ishe shpërbërë në brojtë pastë. Kostarika do në dhe qodhe dhe jetë penaltitë. Do në dhe për... Fati një mojë. Fati, për mu Hollanda dominoj totalisht... Shpenë, është meritë Kostarikës që se kush është ekip që nuk do në dhe të qojnë ndeshin dhe jetë penaltitë dhe pastaj të japi shance vetës. Po fati është me ide Kosovë, po është edhe fati i Hollandës. Futbolli është fati. Po si po i gol. Po fati ska futboll. Jo, normal, po them që fati është futboll. Pse Hollandë çfarë i mungoi për ta mbyllur ndeshjen? Fati për. Pse duhet ta çonte ndeshjen deri tek 11 metrat? Dhe taktikisht a veproi drejt në atë moment të paktë reparti sulmit. Për mendimin tim jo. Nuk i mungoi mbështetja. Nuk i mungon mbështetja reparti sulmit. Hollanda, Van Persie për mua ishte shumë dovet. Kurse Robbenit bëhuni pa mundur. Që të kalonde... Totalisht Hollanda bëhuni pa mundur.
Edhe minutat e fundit 92, 93, 94 ngeli. Është edhe një skaqen. Ngeli portat e portat aty. Ishte 11 ishte i mirë, i mirë Costa Ricës. Forma e mirë Van Persit. Ndoshta e penalizoi pak. Justin. Mos konkretizimi i rasteve që krijon për gol, aty mangësi është ajo për ekipin. Që nuk arrin të konkretizoj rastet. Unë nuk e di sa raste priste Holanda që dilte përpara Costa Ricës. Se ju thoni 3 raste, 4 raste pastra. Nëse Van Gaal do kishte 2 zëvendësime, po? Van Persin do ndërronte, siç e ndroi Nation. Ai se ndroi vetëm për penaltin, Van Persin. Ai ishte i bindur ose para përgatitur që Nation të shkonte me penalti. Dhe një zëvendësim që kishte, ai e kishte bërë në minutën e fundit për portierin. Për portierin, po. Prandaj thashë është një trajner me si do them, një ndër më të mirët, trajner më të mirët, me disiplinë që nuk do me ditë kush është Van Persin. Kush është Robert? Është vërtet. Ai momentin e fundit se u vra ai Hamburgut, se edhe Schneider nuk dishën. Si që neshja pa penalti, ai do ndrodhe Van Persin. Po ishte ishte neshja, do kishte penalti, Van Persin ishte ndru. Do ishte ndru shumë shpejt. Po ai e ruajti vetëm si esitë penalti. Që ka eksperiencën. Ka Robert gjithë lojtarët më të mirë të katër ishin të qetë pra bën golat, ato i bën golat. Pasi ishte edhe portieri, ishte edhe portieri, ishte dita portierit të Costa Ricës. Mirë, pra dita portierit sa i bindën trupo shtyllë 4-4 katër lojtarë të vjetër. Ka bërë një figurë të mirë. Katër lojtarë të vjetër të Hollandës shënuan. Apo jo, qet para portierit, ai pra portieri. Jo vetëm ai, po ky mund të quhet portier botërori i portierëve. Patjetër, patjetër. Ken Neuer është portier i Amerikës. Portierët pa pam që këtë botror kanë shkëlqyer për Costa Ricës, ka qenë kampionati portierëve. Ka qenë kampionati portierëve. Portierët, kampionati portierëve dhe kampionati më i mirë që nuk kishte dallim ekipi vogël me ekipin e madh. Në fush, në 90 minuta nuk kishte dallim kush ishte Gjermania, kush ishte Italia, kush ishte Spanja ose Costa Rica. Shifshë futboll vërtet, futboll vërtet të kënaqshëm. Le të kemi të ndeshjet gjysmë finale, janë dy gjysmë finale vërtet fantastike, Brazil-Gjermani shpend. Është një super ndeshje, do të kemi një finale me plot gojen e parakoshme. Brazilit do t'i mungoj edhe një emër të për rëndësishëm me pesh si Neymar. Brazil, sa do ndikoj kjo munges? Brazil do ndikoj, s'po të qaj do ndikoj. Unë jam tash, anoj jam tifoz me Gjermon, unë atë ndeshje dhe shof vetëm, në shpi, se kam me emocione. Dhe kam shumë emocion, ajo ne dedi në shumë mëllë. Unë të shumë vetëm, me gjithësi. Po, i kam frikë Brazilian. Dhe tradite, se Brazilian është shkoj edhe mas asajën. Se me Algerin këto. Se se tradite, po më shtetë shkoj me Algerin. Të ka shumë Gjermoni me Algerin, edhe shkoj tradisi Brazilian, e gata fëgjithë mëllë. Po, ka të rafë dhe arrafim. Dhe arrafim, kam besim që dhe arrafim dhe arrafim Brazilian. Justin, si e shikon këtë sfid? Brazil-Gjermani, vërtet një ndeshje jeshtë zakonisht e madhe dhe shumë pritur. Është emocionuese. Një ndeshje ndërmjet bigve, siç e themi ne. Gigantëve. Gigantëve, po Neymari do krijojë një ndek të madh në përbërjen e Brazilit. Se Hulk edhe Fred kishin në shërbimet e Neymarit, topat, çdo gjë kishin të punuar dhe të dhënë nga Neymari me dëmtimin e Neymarit. Do ndryshoj skema e Brazilit me dëmtimin e Marit? Për patë Gjermanisë. A do ndryshoj Filipe Scolari skemën e lojës? Shpresoj se skemat e lojës ndryshoj në përmjet ekipit që ke për patë. Se është i munges pikërish, pa është i munges e rëndësishme. Dhe ka një emë të malë për patë. Edhe Gjermania do ndryshoj për patë Brazilit. Po Gjermania... Kjo është një ndeshje që një gabim i vogël, sa do i vogël... Do t'i kushtoj. Do t'i kushtoj dhe të këthe në shpi. Nuk është neshe grupi që rekuperon neshe tjetër. Kjo është neshe që të dy ekipet studion njëra tjetërën gjatë gjithë lojës. Dhe një gabim, sa do i vogull të jetë fatal për të dyja. Leonida, mungesa e Neymar, mendoni se do detyroj Felipe Scolarin të ndryshoj taktikisht edhe vendosin e grupi. Do ndryshoj taktika e skuadrës braziliane. Se të rështimi qofte dhe taktika dhe përzgjedhje e lojtarve. Për mendimin tim, William është një ndër alternativa në lojtarë i Chelsea, por nuk është lojtari që mund ta zvendçonte Neymarin. Ishte edhe një gabimi Dante. Dante është do zvendçoi Thiago Silva dhe është pa diskutueshme, por ka bërë një gabim Scolari për mendimin tim,
që nuk triti Ronaldinho ose Kakan. Tashmë ajo ka shmbyllur, është sigurisht mbyllur. Problemi këtu qëndron tani, se nuk ka një lojtar për të dëmtuar Neymarin. Pavarësisht se ka kualitet Brazili, nuk ka Brazili kualitet, ka lojtar mjaft teknik, lojtar të shpejt, lojtar që mund të ecë përpara, por le të themi vezën në Neymarit nuk e forca sulmuese nuk është e Brazilit, nuk është teknike. Si Fred, si Hulk, nuk janë teknik. Ato janë potent, kërcime me kokë dhe nga krahët, kurse Neymari e bënte sulmin e Brazilit të lëvizshëm. Edhe golet nga erdhën. Jep të befasi sulmin, Lexova shtyp. Patjetër nga erdhën. Lexova shtyp tani edhe ai që shënon mbrojtësat, s'ka Hulkut dobë ai tjetri. Lexova shtyp tani edhe ai që zëvendëson Neymarin është vrarë stërvitin. Që ishë që skolari me ndonë që të zëvendëson të Neymarin është vrarë stërvitin. Gjithsesi, aktivizimi i tij, nuk e di nëse ke fjalën për lojtarin e Chelsea-t, William. William, mos gaboj, William, po është i vrarë Sevilla. Një ndër kandidatët për ta zëvendësuar. Ai është i vrarë Sevilla, ishte vrarë ditën Sevilla, lexova sot në shtyp. Shpend mendoni se maja e sulmit do të jetë Fred apo skolari do t'i besoj William i mbështetur nga Hulk dhe Oscar? Si mendoni në ajsa ju keni parë skemën e Brazilit? Unë të thëmë Brazilit. Si të duhe Brazilit? Brazilit ka shumë vështirësi të sulmuesit. Se edhe i Fred është hera parë që Brazilit ka mangësi të sulmuesit. Se Brazilit gjithë më sulmuesit ka pësat. Ka qenë Ronaldo, ka qenë Ronaldinho, e merë në super. Dhe shqipë të dalin brojësat për shënën. Ishte Neymar që boni 4 gola që i zgjedhit. Neymar e të që unë e kam, për ne kam besim të Gjermani që ka për të thyë Brazilit. Se Neymar kishte për të hapur punë shumë brez Gjermanit. Rolin Neymarit më sa duket mund të zëri Oscar. Oscar mund të jetë ose ky, edhe mund të jetë një vendosje taktike ndryshe nga ndeshjet e tjera, nga ndeshjet e fundit që Brazili ka. Pikërisht prandaj ju pyeta, Oscar, a do të shohë skema taktike e Brazilit duke pasur parasysh edhe kundërshtarin, edhe mungesën e Neymarit. Brazili siç ka luajtur ndeshjen në grup me tre sulmues, Fred, Hulk, edhe Neymar. Me Gjermaninë do luajmë sulmues, o me Hulkun, o me Fredin. Edhe unë jam i mendimit. Shumë vërtet luhet për shumë mesfushor Brazili. Atë jam mendimi edhe unë. Ja do javë përparësi krave, do luajmë me gol nga pozicion statik siç ka bëu, siç bëni nga korne, nga ence, me këtë do me zgjidh. Se me kështu ketë një lojtar ai Fred bëj gol. Normalisht, sepse nuk mund të luajmë me Kroacin, Kroaci luaj me katër sulmues. Ne nuk është ndeshje grupi që ke mundësi me rikuperon ndeshjen tjetër. Siç ishte Greqia me gol. Kaloj grupin, u rraf 2-1-3-1, me i gol pëse kaloj grupin, barë zime i gol kaloj grupin, nuk është ndeshje grupin. Nëse kjo është histori tjetër, është gjysmë finale, disporta gjigande që kanë të gjitha potenciale për Afrikën tjetër. Se dy e kanë Afrikën tjetër, si Brazili, Gjermani dhe Gjermania Brazilin, dhe Gjermani të shi për dëlyrë Brazilin, dhe dushë i s'ka qëhomi, po e ka Afrikë, edhe Brazili ka Afrikë Gjermanin, po prapë, janë të dy ekipet forta dhe japin kush do një do thyhet nga ato. Justi 22 herë, po, është vërtet shpejt. 22 herë është përballur Gjermania me Brazilin. Gjermania asnjëherë s'ka fituar Brazil. Është një element më shumë ky që mund ndikojnë këto. Brazil 2 herë mund të luajë ato, një herë, dy herë. Një herë në kampionatin botënor. Kam parasysh edhe ndeshjet miqësore. Justin, kam parasysh edhe ndeshjet miqësore. Jo, grupon 70 70. Kam parasysh edhe ndeshjet miqësore, nuk kam parasysh vetëm evenimentet siç janë kampionatet botërore, edhe ndeshjet miqësore i konsideroj si përballje. Po. Dhe Gjermania asnjëherë nuk ka fituar në Brazili. A mund ndikoj ky element apo klima apo të tjerë element ndihmës në lojën e Gjermanisë? Në Gjermania thamun Gjermon do të dinte përgatitesh. E fshin të kalurën. Gjermon shohin ndeshjen. Ndeshjen e rradhës. Ja pragmatist. Ja nuk din sa janë rradhës sa ato luajnë ndeshjen e rradhës me ekipin e rradhës dhe ja bëjnë nismetin deri momentin që arbitri i fryn bibin për të mbaruar lojën. Nuk ka për mendimin tim të Gjermania nuk ka thotë është Brazili, është Greqia, është Meksika. Historia e kaluarës ato duan të shihet. Presioni është mbi Brazilin. Po, shumë mi Brazil. Patjetër, presioni është mi Brazil. Presioni është mi Brazil, është tipo Ziku, i ka çdo gjë, është vetë organizator. Kam gjithë ato. Është si avantazh. Është si avantazh për Gjermaninë, jo për Brazilin. Po, patjetër, patjetër për Gjermaninë se trysti, Brazili është trysti, para opinionit. Do të marrë kësaj psikologjike. Dy lojtarë më të mirë janë vrarë.
jo një është vra një që si lun, është ajo po lumë me Gjermaninë, është presidenti për Brazilin për mua. Ishin me Kolumbinë. Po. Ishin punësuar 7 psikolog te Brazili. Për ndihmë të ekipit, se ishte gjendja psikologjike e çdo futbollisti. Gjendja psikologjike e ekipit ishte shumë e rëndë. Dhe stafi dhe Federata Braziliane u detyruan që 7 psikolog të ishin në ndihmë të ekipit para ndeshjes me Kolumbinë dhe ndeshjen e finalit tani. Leonida, legjenda e futbollit gjerman Lothar Matthäus, i cili është dhe rekordmen në përfaqësimet që ka bërë me ekipin gjerman, 150 ndeshje ka luajtur Matthäus. Në një deklaratë të tij, pasi ai është dhe një ndër personazhet i cili analist që komunikon me median e vendit të tij. Analizon në detaje lojën e përfaqësuesit të tij dhe në një deklaratë të fundit të Leonida thekson se një ndër veç elementet tjerë, po unë përmend një ndër elementet, është që Brazili pson. Dhe Brazili nuk do të ketë shansin, shprehet Matthäus, që të përmbys rezultatin nëse shënon Gjermania e para, si që ka bërë me ndeshje tjera, si që është rasti i Kroacisë apo ndeshje tjera. Pa diskutim. Gjermania është një ekip i cili ka histori, ka kupa bote mbi shpatulla, është një ekip me lojtarë të përzgjedhur, të cilët luftojnë dhe luftojnë fort madje për flamurin e tyre, për kombëtarin e tyre. Kjo ka bërë që ata të kenë një skuadër të bashkuar, një skuadër jo me emra të mëdhej, por një skuadër të bashkuar, të mirë, e cila nuk është naive. Nëse Gjermania shënon një gol, sikurse e pamë edhe kundra Francës, unë i bashkohem mendimit. Matthäus thekson që shanset janë zero për Brazilin për ta përmbys rezultatin. Zero mund të mos jetë sepse loja ka episode dhe Matthäus e di shumë mirë se kur ka qenë me Bayern Munich që Manchester United ia ktheu ndeshjen në 12 të fundit dhe Matthäus ka qenë fushën lojës në ndeshje. Dhe nuk do të gjajë. Ai ka parasysh dy skuadrat që janë përballë. Ka parasysh dhe e kam lexuar. Pavarësisht historinë që ka ndodhur në ndeshje të tjera. E lexova më shumë kurioze. Shpreh i mish. Dakor, po. E lexova edhe unë me shumë kurioze deklaratën e zotit Lothar Matthäus, i cili u shpreh se nuk mund ta kthejë Brazili. Unë mendoj se Brazili mund ta kthejë, sikurse ja ktheu dhe Manchester United në finalen Bayern Munich disa vite më parë në vitin 1997. Po Leonida, lutem. A janë karakteristikat e përbashkëta? Po të shpon vetë analizoj. Atë po po të të mëru. Po flasim për dy ekipe. Nuk e ka. Këtë përgjigje dosh atë. Jo, edhe më lart atë të shprehem. Unë e Gjermania do shënoj një gol, Brazili do ta ketë shumë të vështirë për të rikuperuar dhe për të kthyer avantazh në avantazhin e tij rezultatin. E pam ndeshje me ndeshje me Francën. Gjermania shënoi një gol në minutën 7 dhe në minutën 13 pa Matthias Hummels dhe mbajti deri në minutën 94 kur i ra Bilbilit gjyqtari e mbajti Francën larg dhe pa rrezikshmëri. Pa rrezikshmëri. E njëjta gjë mund të funksionojë edhe me Brazilin. Po Brazili ka lojtarë më të talentuar se skuadra e Francës. Lojtarë që marrin përsipër, mos harrojmë se iku Neymar dhe nuk ka lojtarë. Brazili ka 3 milion lojtarë dhe nuk pret fare për një Neymar i cili është larguar tashmë dhe nuk do të luajë më për Potrorin, apo me Thiago Silva. Është Dante i cili ka luajtur te Bayern Munich në të gjithë kampionatin dhe ka qenë e njëjtë mentalitetin në përmendje futbollit gjerman. Lothar Matthäus që thos sot biles nëse do të them që duhet të Joachim Löw jep mend Löwit që të ketë në pikën referimit të ketë sërish Shul. Të ketë Klosen. Klosen dhe Shul. Klosen. Po Klosen e pam me Francën, ishte një lojtar i cili ishte po gjallë më që ku do ndodhur fusha lojës, por nuk ishte aq i rrezikshëm sa mund të ishte Shuler, i cili në tre raste pati tre raste të pastra, por pavarësisht se nuk arriti të shënonte. Është një lojtar tjetër siç është lojtari i Bayernit Munich, është lojtari 19 vjeçar. Ata nuk e ka futur. S'ka futur. Ka lutur me atë Gocën, ai Gocë për mua. Gocë nuk ka dhënë, nuk ka dhënë. Nuk besoj se do të jetë përballë Brazilit. Po që erdhën Gocë është një lojtar i mirë, po taktikat e Lëvit nuk janë për shtat Gocës. Nuk janë për shtat. Jo, nuk vjen diskutim aftësitë e Gocës. Aftësitë e Gocës. Po po flasim që në mënyrë se si ka luajtur. Se si ka luajtur Gjermania? Gocë është lojtar i mirë. Gocë nuk ka luajtur, po Shulën tre raste pastra. Po, po jep Gocë. Ndërtot Shulën 10.
Dhe gole kualifikimit, dhe qatë dëshorët, dhe gole kualifikimit, kurse gëzët ka dalë, tre e do mrasër. Ku dhe gole gëzët? Gëzët që dhe gole gëzët? Ka po gol gazet gazet në shfarë në shfarë. Shyle, shyle. Pak më ka dhënë një leshë ka luajtur një studi. Një studi pastaj luajti. Me Algjerin ishte shyle, shyle që dha kualifikimin. Mashu gazet s'ka qenë rezultativ për mua. Nuk nuk ka dhënë atë që priti, realisht. Pastaj ai nga çmendja edhe me këtë por mënes jam me Joakim Lamin, shko fut Lamin mes vëshor qendër. Para mbrojtjes. Leja me Lamin brezdjat aty sa futi Lamin brezdjat u bën brejtë Gjermanit. U çam mori te Gjermani me Algjerin 10 herë më bëri atë. U çam ajo. Lam është shumë inteligjent. Shkoi luajti me Lam atë si mbrojtësi djallë, si mbrojtësi majt, ne ishim me Algjerin në skandal. Para ai. Apo jo, më mirë të nxjerrin se të luajë shqiptarin Shkodron Mustafa. Më vonë të luajë Shkodron Mustafa, nuk u them më sy, po jo, tash se hyni 10 herë Algjeria, e çau Gjermanin e boni projekt ftoft. Sa ktheu Lamin, mbrapa me Francën, su spatë rast. Lam atje ka vënë, pavarësisht se Guardiola përpiqet ata të vendosin me Spurs, po krau. Se edhe Gjermani do të jetë tiki taka ato. Gjermani edhe më shumë Gjermani luaj front, luaj bë pressingun, luaj fort. Gjermani luaj me 100 pasime kthe pa pasime su ashtu. Ku diun e ka me frikat. Gjermania pa të ndjetë si Barcelona. Dhe luaj siç ka luaj Gjermani gjithmonë. Nuk përshtatet me filozofinë e futbollit gjerman. Ai stil loje. Ne mësu gjermanë të shohin të bëjnë presingun, të luajnë mysin. Ne luajnë presin total. Jo, shkojnë ta luajnë topin 100 herë me zot shkojnë te porta, shkojnë me ngadërsit mollë te porta. Pam do të hyjnë gjallë, nuk lejnë me vesh. Gjermani ka pasur presion, ka pasur fort, ka me krah, me krosë. Janë ato që thash, që thamë më parë, janë trajnerët ose jo, vjen si më është ajo trajnerëve që ashtu. Ti Gjermania, ke pas gjermanimi sulmues. Të Gjermani kanë pa në sulmues. Me 4 sulmues, gjithmyçin. Me kokë. Tash bënë Gjermani me kokë, ne shikoj pa mikon me kokë. Edhe ai sulmues i fshehur sta. Edhe ai Müller është sulmues i fshehur. Po nuk është, duke qenë Müller është sulmues, u them sulmues ky klasë. Ka, jo, kampionati ky më apo. Unë jam i vetmi sulmues i pastër klasë. Tipik, po them që i pastër. Po, iku klose, kush e lyse sur? Vetëm atë ka marrë me vete, nuk ka vetëm atë për këtë. Ja, është filozofia e njerëzve. Se si të luaj? Ai thot me një sulmues sot edhe me 5 mesushor. Kupton? Po kjo e nxjerr jashtë lojë just ose ti edhe trajner, e nxjerr jashtë lojë, i nxjerr jashtë lojë lojtar të crowd, pra. Më nxjerr. Ai do të me dy lojtar, do me hyj me pasime. Me lojtar crowd do me lutej, edhe me dy të qendrës. Gjithsesi, Justin, filozofia e futbollit gjerman. Ashtu që vullën topin ato. Po trimfon topin, bam, bum, atë shumë gjermanë ka pritur. Ka shumë lëvë, edhe ne do të thosim se ka thënë lëvë, ka pas shumë kritika para votorëve. Shumë. Me që nuk e mor sulmues sot që ik vetëm me Klosen. Edhe për çat botrori, edhe për çat botrori. Shtypi gjerman nuk e quan Müllerin sulmues. Jo, është më të fushor. Jo, është më të fushor, është pa sulmues, është më të fushor. Kurse sulmues jo kin lëv, është Klosen. Jo kin lëv. Edhe se veshin në rrugë, deri si kemi gjuhë që ka marrë. Jo kin lëv. Gjithë shtypi Gjermania është se ka fut. Është sulmuar. Po deri tani po të regon që... Në bilës vindër kritikat e ashpra, Leonida është ndaj lëvit gjithmonë, flitet nga personaliteti futbolit gjerman, si që është dhe Mateus, Breme, apo dikush tjetër që janë shprehur se ka një mesfushë të ngathët, pra nuk ka të shpejtësinë karakteristike futbolit gjerman. Praktikisht të Gjermania, lojtarët janë i ka besuar më tepër lojës fizike. Është Toni Kroos mesfushë, është Sami Khedira dhe është edhe Bastian Schweinsteiger, të cilët formojnë treshën e mezit fushës. Ndërkohë përpara tyre luan Mesut Ozil, i cili nuk ka qenë në nivelet e tija më të në nivelet që pritësh, ka pavarësisht se është në çdo ndeshje luan në formacionin bazë për Joakim Lovin, por nuk ka qenë lojtari i cili nga i cili pritësh më tepër nga ana e skuadrës gjermane. Skuadra gjermane ka dalë tashmë nga traditat e saj. Daniel fashë po ndodhet pres. Po. Gjermania ka edhe një si ta them unë, një avashlik në lojën si muze, se nuk po të regohet i freskët me Mesut Ozil. Ndikon shumë relativja ose freskia me Mesut Ozil. Në qovë se Mesut Ozil do ishe në një përgatitje ose në një freski fizike, atë ne këtu në studio të funksionojmë ndryshe. Nuk ka forcë dhura i Justin. Ai i lopa kushtohet që bëhet Gjermani me 10 lojtar. Po, po lumë i tas, ska pretendë ska freski para. Ska freski është shumë i kaput, shumë i lodhur. Gat. Sa do vropojnë shumë si Schweinsteiger. Schweinsteiger vropon, Kroos vropon. Kroos të tre që vropojnë më shumë, Khedira vropon. Khedira vropon.
Kaldira mbyll çdo bështlik. Ai është që para fillimit botërorit u mendonte që nuk do ngrumullonte pas një dëmtimi 6 muaj. 6 muaj pa lojë. Kjo prapë po lumir. Kjo tregon që po për mua duhet, i duhet Gjermani. I duhet. Një nga shkatrosat më të mirë bot bam. Prandaj edhe mbështetja edhe sulmet e Gjermanisë kanë qenë të mëfshta. Mëfshta është. Se nuk ka pas mbështetjen e Ozilit. Edhe Müller detyrohet ta morë topin mes fushë. Mes fushë tikën sulm. Bravo, Müller po. Edhe justifikon pëlon. Patjetër. Si që mund të ketë vrapime në gjithë, po me mbështetjen e Ozilit, që me Ozilit ishë 100%, Gjermania nuk do ishë me këto rezultate 1-0, 2-0, dhe ishë... Pa tjetër, pa. Leonida, kë shikon në finale, si skuadrën më të mundur në finale? Unë shikoj... Ka këtë qift? Unë shikoj finale egzotike. Gjermani, Argentinë, Brazil. Kjo është finale për mendimin tim. Janë dy ndeshjet forta. Justin nuk besoj se do të dëshironit që Gjermania juaj të mos jetë në finale. Për mendimin tim do jetë Gjermani Holland. Po ti ishte mundur, shpend. Edhe ne do bëjmë surprizë Amerikës. Do bëjmë që ato ne e kanë bënë në Europë, ne e kanë bënë duke në Europë. E kanë bënë në 58, ne kanë bënë Brazilin në Suedi. Ne do t'ja bëjmë tash del në shpinë e kampionëve të botës. Gjermani Holland, ja morim kupën. Me dy skuadra europiane. Dash Holanda, dash Gjermani, jam tifoz me të dy, pastaj marrë kushtet. Jo, që po e them. Nga që jam tifoz. Po të dy ekipet, si Argentina, si Gjermani, si Holanda, si Argentina, si Brazili, nuk është tani. Tani përpara gjysmëfinale kanë mungesë lojtarësh decisiv për përbërje. Dhe Argentina është Di Maria. Argentina, po, është Di Maria. Kupto te dy çift. Te Argentina mungon Di Maria, një lojtar i palollur, i kundër ndollur, te Brazili mungon Neymar. Kurse te Gjermania dhe te Holanda nuk ka mungesa të lojtarëve lider, siç e tha më parë ne. Lider ju sa mund të quhesh më Van der Vaart është edhe ai lojtari që vraj i Borussia Dortmundit. Leonida Argentina, po ishin para kampionatit. Okej, okej, në rregull. Po tani është finale. Dakor, në finale është Di Maria dhe Neymar, ne themi mungesa është gjatë finalit. Po flasim për finalin Leonida, për gjysmëfinalin që pritet. Argentina Holland, 8 herë janë ndeshur, por historikisht është Holanda përpara. Ka 3 fitore, 3 barazime, 4 fitore në falë Holanda, 3 ndeshje me barazime dhe vetëm një fitore ka Argentina. Mungesa e Di Marias, ju flisni për lojtar lider dhe është plotësisht e vërtet, por a është pretendente kjo Argentinë me mungesën e një lojtari, qoftë edhe Di Maria. Argentina ka mungesën e bulletë. Ka potencial kjo skuadër, qoftë edhe me mungesën e Di Marias. Argentina ka potencial, sepse nuk ka vetëm Di Maria në... E ka stolin, e rezerva e ka plot. Por nuk është vetëm Di Maria që mungon të Argentina, është një lojtarët, një të lojtarët më kryesor të Argentinës, i cili për para botërorit konsiderojës që të arritë edhe golashmusi më i mirë është pikërisht Kun Aguero, i cili nuk është gati sërish, sepse është dëmtuar disa ndeshje më përpara, por unë shoh një përplasje të tepër të ashpër dhe mes dy skuadrave Argentinës dhe Hollandës, kontingjenti i lojtarëve le të themi është më i mirë i Hollandës. Unë bashkohem me mendimin e Justit. Edhe freskia është e Hollandës, por unë këtë radhë unë i besoj dhe i më shoh fort asaj, unë motivimit. Më tepër motivim ka Brazili dhe Argentina dhe këto dy skuadrat për mendimin tim do të jeshin finale. Edhe për shkak të presionit që ato kanë sipër tyre do ta përballojnë me shumë sukses dhe ai presion do t'i motivojë që t'i fitojnë këto takime. Për mendimin tim. Si e shikon këtë sfidë? Për mendimin tim, siç e kam parë unë deri tani Argentina është një Argentinë lollur, pa freskinë e duhur. Një Argentinë që e mante përpara me sulme të shpesha ishin Di Maria. Messi kalon minuta 40, nuk e shoh mesin vetëm kur merr një aksion vetjak që dashu, po me Hollandën edhe me një trajner si Van Gali, mesi do ta ketë vështirë që deportoj Hollandën. Pra ne jam bazohem tek kjo grup lojtar që ka Hollanda tani dhe tek që ka Argentina. Me mungesën e Gueros, me mungesën e Di Marias është një bështlik shumë i madh për Argentinë. Edhe janë, po them, te Holanda do triumfoj edhe taktika e Van Gaalit. Një trajner me horizont, një trajner i surprizave, me trajnerin e Argentinës që për mu
nuk krahason një nuk ka cilësitë e vanga, nuk i ka cilësitë. Shpend ju si shikoni këtë sfidë? A realisht do të ndikojnë te Argentina këto mungesa? Po, s'diskutoj të ndikojnë, se janë lojtarë shumë që marrin ekipin për sipër. Po, them edhe këtë se i dakord që thotë Argentina, por Argentina s'ka mbrojtje për mendimin. Shmbrojtje shumë do me Di Michele. Me dakord, dakord, shpendi, por Argentina shkuarve që ka pësuar më pak. Edhe Hollanda me Chuatri po luën mbrojtje, se Hollanda i ka marrë shumica lënë te Ajaxi te me mungesa. Tre lojtarë më të mirë mbrojtës të Hollandës nuk kanë ardhur, ishin dëmtuar më para botërorit me lojtarë tri po që kanë dalë. Kanë formuar një grup shumë të mirë. Kanë dalë mirë, po. Është vërtet. Edhe duhet ndeshje, po them shumë shumë e fortë nga të dy trajnerët janë të mirë. Edhe ai është i vjetër i Argentinës, edhe ky zbot fjalë. Po edhe duhet ndeshje me Fati, kush është më mirë që të ngjesi golin? A shuka për shkojnë dhe shkojnë? Përmenimin tim, ta tha që... A është me... me Hollanda është me... Hollanda është me... me dëllim në fritë të dy ekipe... Si një shkojnë më të freskë këto, me Hollanda unë përmenim... Se të avantazhuar për finale. Po... Si e ka... Vangale. Jo, së musim e se... Robin. Robin. Robin, ka një Robin shpërthysh... Ka një Robin, po të themun, të jesë zakonqëm për bërë. Në... Si që ka Hollanda të qi, e kishe Argentina Di Marien. Di Marien është i vërtet. Mos qitë se edhe Messi... Nuk është pak. Messi me të morë për sipër. Nuk ka këtë jatë të tobe se nuk... E po vetë, e po vetë Messi, të merë vetë. Unë e kam pavë në neshe këshu që në Messi në pushim të gjdo... Në pushim të një falli, Messi 2-3 herë... Ka vjetë, ka vjetë. Nuk është në formë në ti fizike më të nuk është fizike, është edhe ko... Pra ne e thëmë që Messi nuk është 100% të formës. Kurse të Hollanda janë 2 metra, të Hollanda, Gjermani, thashun. Jo, është Hollanda, Gjermani është plotësisht çift i mundshëm. Unë thash, edhe në hyrjet e misionit që është me Brazil, Argentinë, më do shohim Hollanda, Gjermani, më do kemi shku drejt atje. Të katra skuadra të të dinë. Brazil, Argentinë dy vit për vit ato. Bota e Kupa Amerikës e bota që dur Brazil dhe luajnë. Për mendimin tim çifti më i vështirë, jo, për Çifti më i vështirë është Argentina, është Brazil, Gjermani. Kurse Hollanda për mendimin tim e ka më të lehtë. Ja, ja, se të dy. Hollanda ka më të lehtë. Ja, këtu ne jemi do fort. Po ta mbyll Lonira. Fituesja e çiftit Gjermani Brazil. A mendoni se ka probabilitetin më të madh të jetë kampion e re e botës? Është vërtet kjo? Finale është mjaft decisive. Është histori tjetër. Është histori tjetër sepse luhet vetëm 90 minuta dhe përqendrimet janë ndryshe për ndryshe. Unë do thoshë që ne kemi dy finale. Cilat janë këto? Po i kemi dy finale, sepse njëra është finale madhe, njëra është për vend 3, vend 4, ne kemi të parë ndeshje shumë. Dy finale, nuk ka vlerë ne. Sigurisht po, nana e statistikave këtu në gjëna. Sa patjetër, po të bëjmë statistikave ku. Po ne përmendim mbi për diskutuar për futbollin, sepse skuadra. Të vullim nga i legë në papë shu, legë e Shqipëshe. Se kush që të ne themi të dali këtë dhe... Katra janë të denjë për të marrë kampionatin këtë. Dhe me këtë thonje të shpend Markut, mbyllim dhe këtë emision. Katra janë denjë për marrë kampionatin këtë. Kemi dy sfida të rëndësishme, më 8 korik Gjermani, Brazil, dhe një ditë më pas me 9 korik sfida tjetër Argentin, Holland. Këtu kemi ardhur në fund të këti emisioni, kemi diskutuar për katër skuadrat, gjysmë finaliste, Brazilin, Gjermanin, Hollandën dhe Argentinën, të cilat do të vazhdojnë rrugtimin e tyre për trofeun e këtij botërori. Falenderoj të ftuarit të kësaj mbrëmje. Shpend Markun, faleminderit Shpend që ishit në këtë studio. Justin Bespallën, faleminderit Justin dhe gazetarin Leonida Musaj. Faleminderit Leonida. Faleminderit ju. Kaq ishte për këtë emision të nderuar miq. Bashkë do takohemi në emisionin e radhës deri atëherë, natë mirë.